Dar kjo është qendra shëndetësore e rehabilituar në fakt për Vëzhinës, një qendër e cila jep shërbim për 14.000 banorë. Edhe në kuadrin e programit tonë të 300 qendra shëndetësore, tashmë është rehabilituar 3 qendra. Gjithë ekipi i qendrës shëndetësore të Vëzhinës, qendra ka qenë në një kushte të mobilizimit total, duke qenë se edhe një qendër 24 orëshe, shërbimi ka qenë shumë i vështirë për të dhënë. Edhe në kohë pandemie, ja kemi dalë që edhe për gjatë 2020-të vjoni me programin tonë, edhe që qendra tash është transformuar. Totalisht. Kene kryuar, kene bërë më kohë më punën më të mirë në shërbim të popullit. Ambientet e urgjensës përshin gjithashtu edhe mjediset ku meret shërbim, pra për perfuzion edhe në të të ketë një rast, për oksigje. Pra ka edhe shtrezim në momentin që ka një rast që më ka duhet në shërbuar së të dalë. Edhe një rast që kanë qenë në dobit, sepse faktikisht urgjensë e onë për shumë të përshumë të përshumë të përshumë Kavaj dushnje që ne i trajtojmë. Që ja dhe të bëgër e bazë do staj që i qëjtë. Në për spitalet dhe tjera. Duke koordinu nga vjenë të kontarës një së të shtarës. Të i kemi... Si jemi? Mirë. Mirë. Të i kemi organizim të shërgjimi në mjegu të familje. Si jemi? Si jemi? Përshëndetje.
cu mine. Zi, da. Cu mine. Cu mine. Mbulet vaksinale të lartë për gjithë programin e vaksinimit, po në fakt edhe në situatën e Covidit dhe tani me fillimin e vaksinimit për vetë qendrave të përqendruara të vaksinimit. Në momentin që do kemi vaksinë jemi organizuar që të gjithë zinxhirit tonë si temperatura e 2 deri në 3 gradë jetë funksional dhe në mënyrë që të kemi të gjithë mundësitë pra për të ruajtur në temperatura edhe vaksinën. Shumë mirë. Hajde, më pas. Kjo e pasë, po në matë, a një lejë.